Me nënë, me rëp, se si heci muhabetit, se si përgjigjem. Po ç'a të bëj? O motra, ti do me më kap me zor të motra. Po nuk du më i bukuroshe. Po nuk du më i bukuroshe. Po nuk du më, po nuk jau dal dot të tonë vërë, se një jam i shkret. E, shi që më ka shkrujt për para, shive. "I like you", shive. "To be honest", shive. Ama ka bo këshoje, shive ti, a di me lexo anglishti? A thot "I like you"? I like you so much. Very much. Shive, shive pak më poshtë tani. U bane ti malok kok hutë shkërdhat, vras aty ku je, me ka flet ti, unë jam John Cena, te që i vlezit ke shtëpia, te që i burrin, te pres në qaf, ta the fetin! Pa ka dalë motra, se janë rrallë tjerë me më vra, nuk të zë rrallë aty. E dhe sa të ndishti nga Anglia më kanë vra tjerë. Mund të me vra 15 vjetë, pa iko motra në lerat, pa iko e pash zotën. Ha? "Give me location." Të shëjt njerëzit. A di më se flet shumë. A më the pak për para, "Yes sweet", ta hong shabuzën e Mojsi. Po rresh aty, se nështë ta ha në herë. Po hika motra më leni rahatër ti. Si vjen turp, grua e martume. Pa di që më bojnë, mër ti. Ora, di që më bojnë mu, mër. Tu me kokra, tu flet me kokra. Ose. Haver. Unë me kokra, rë. Me kokra në anë e motra, o quna. Rëpte e motën, me kokra ti. Njerë më thynë të dashuroj o Mojsi ta hong shabuzën, pastaj më thynë mu, ti je djalë legend, ti je i poshtë. Se ka të besoj nuk e di. Po, që thot kur s'ja vrasish këtyne. Rëpte e Bo, shtëpisë. që ta bojnë ty që ashtu, po mu me shkuj që më bojnë? E di më bish, po, ore. Po to është katastrofa, vajzë. Po në si femën po do të me luftu këto si në luftën botërore jemi. Mirë, to si luftë botërore. Rëpte e shtëpisë, që unë nuk i përgjigjem, më që unë më shan me nënër ti. Mi i thanë ta hong shacicat, kam frikë se më regjistron ma shet më live. Se ja kisha marrë në i luan, më fish, po. Rëp ma shesin edhe ta mbari lek, shep t'ju Se përgjigjem. mora, mja Ta më i Rita bukuroshe. Pse S'ma s'sha ty bukur- Rita? Ti je vajzë e mirë, grua e mirë në Angli, as shan kur, as ofendon kur. Pse nuk sillem me këto tjerët, ha? Rëp, po na shmenën në ti. Na shmenën në ti, na shmenën. Rëtë më shkruj, një më thot ta hong shabuzën, prit që më ka shkruj në fillim mirë, ta shoh prej fillimi, rëp, se ma le fiksim, pasha Pas Allah, ka shkruaj jo Romana, pas ka shkrujt. O, prit, prit. Vetëm Po, unë të po. shoh një që të bës shirin plak matufin. Shive, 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 pa të vjen marrë se më shanë më burë, shi që më ke shkrujt. O Rrush, prit, "I'm so proud of you", o Rrush sa i bukur je. A më ke shkrujt ti Valbona ashtu? Ha? O Rrush sa i bukur je. Ta hongsha zemrën, ta hongsha buzën, ty Mojsi të kam andër, unë për ty jap jetën. Po pse më thush tu budalla, legen, malok, kok hutër, të vras, a dikush jeti? Po që të kam ba me motra? Ure, të ra më gjakër ti, edhe s'kam as dashnore, se të kisha dashnore vari leshër. Ure, të kisha me flet me na njanën. S'ka zhonër, pas dashnore jo dhe të ra më ngatres me njerëzit ti. A ti kap, a mos ti kap, se që të bëj nuk e di. E më thja, a keni kontra dy turkëve, 679 veta i ka. Foti, foti. Aren, how are you, my friend? It's How are you? You have somebody, baby. Daddy on Somebody. Me and Moisi, you and somebody. Equal. Për gjam një dy greko bishë. Hajde. O, pret, pret, dy grek. Po e erdhi ky. Na të bash kundra këtyne, ja qimin onën. Një ta shifsha motrën në grek kryeholl, nuk erdhi rët. A pe tu ka vjen kjo, pret. Pret, i ka 700 veta. Maybe, bring somebody else who can play both. So me and Sabi, you bring your friends. Iku prap, qa don kjo? Fut edhe herë ti fol tani turqisht. Ku është? Fut A, edhe herë. nuk da e ngjiq. Po Fut zja, edhe e ngiq si kam heq mostak ti. Krym me të heq me mostak prap. s'ma pranoj. Po se pranon e se ja kam heq mostak të me dënime. Rëp. Po a njefti Amedinin? Ja jam shaj e me ta me s'bana bish. Ka një babi vet mrena. A mund është mi ja pak këshilla për djalin e vet? Qa që lajfin? Ja, baba jam Edinit? Po. Okej, jam ish. Ja, më por s'kam gjans. Ne vajlesh tek tak. Ishu. Se vjen. Edhe babën e ka në TikTok rëp? Edhe babën e ka fut për zotin. A të fusim lapushën. Po, hajde. Ti thym lepushës, nuk e pranon as lepushë, se pranon kërkush. Qa që une? Se pranon lepushë. Po pse se pranon lapushja, normal gjithmonë e pranon. Nuk e pranon sepse kena tabelën. Po ke plaki këtu edhe këta kum degjeneru. Cilin? Që to gango i thirë kë vetës. Nein, ich habe keine Moderator. Fast keine hier. Po do me ik me lyt me në një të fortë të vish. Ani, hajt. Nuk për që faj bëme. Hajt, qa. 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 Hajt, qa. Do, do 24 vjet. 24 vjet do me bo gjoksin, 24 vjet me ngre shpatlat, edhe 24... Bo është do të bishë, bo është do. Do kish zemrën e mirë për mu bo kështu, po ke zemrën si miu, atëherë. Ore, që ditë me ca vajzër, ore, që shifni. A më ka thanë, ishalla gjenë një sekund. Frymëzim je, një sekund. A më ka thënë shkjo, I'm proud of you, je si rrosh, frymëzim të kam, po ajo që unë, shkjo se më shau tani. A më ka thënë kështu? Po. Shkojmë ma poshtë. A më ka thënë shtu, I like you so much, edhe je si dritë, ba, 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 të tongsha zemrën, këta, bubu, s'di çka ka thënë. Shish jam shkru në shnorti tani. O, budalla, ma e men këtë sot të shë njerëz ke shtëpia të vras, legen i poshtër, të gjyj në automatik të shë 30 vlezën. Ore vajzë, o bukuroshe, mu nuk ka pjedh nane që më kërcënon mure. Mu s'më kanë kërcënu dot mafia më rrezikshme në planet. Mu nuk më kërcënon dot mafia në Irak. E kupton, atje, ku kam tërheq pushkën. Edhe mu nuk më kërcënon dot njeri që hec më kam as shtet, as polici, as njeri që merr frym. E kupton o budallic. Kur nuk më kanë bo dot gjë mafia arabe anej që vrasin edhe fëmijët e vet i ven bombat, ti më dukesh si me. E kuptove? S'te bane asnjë gjë më shave, vjen këtu ba porn. Po i ka motra. Rëp, nënë e motra. Edhe, rëp, ta e bana gjare populli im i dashur, jo. Vetë më shkrujnë thu një i pashëm, nuk ju përgjigjem. Edhe më bajnë edhe port. Më thot mu kjo është e mirë, kjo është e po s'duar me më gjetë mu ti gruar. Ti, ti edhe do mu shi për veti, edhe do me më gjetë edhe gru. E budallic. Po, unë nuk jam tradhtar, me që ata se fle e moj si mërëtnesh, unë vetëm me që ata rrirë. Unë s'jam feministër, vetëm me një rri. Me një rri, e gje vetë unë o motra. E gje vetë, dashnurin, e ja ha buzën, e rri me ta, e moj që ata, e nuk du as një ma unë ti. Nuk ke nevoj me të qi ty, e me më gjetë ti shoqen tane mu, edhe me të kap edhe ty në herë me, me dal djalë byth qirë. Unë jam ushtarak o motra, më del njana. Unë edhe 60 vjeqe me qanë një. Kur e kam dashnure, vetëm që ta maj. Kur nuk e tradhtoj. Vetëm njanën, nuk du 3-4, shëta. Se kohën time nuk e kam shumë të kështu. E maj tani e kam edhe TikTok e gjime, me harë duhet, me la dha, me pastru bjerët e hunës vesht. E, e nuk do me lëdh karucin edhe një 10 vjetë, se do me maj kur t'jem 56 e qështu. Nuk do me lëdh fort karucin. Shia, nane. Ore, çuna, a shef se del borxh të orë shoku në TikTokun tan. Bje dhe në hall o vlla jem, pasha familjen, bje dhe në hall. Bje dhe në hall pa i bë gjak ujër ti. Njerë thot tangsha buzën në Mojsi, pastaj vjen e të shan. Thotë më ke borxh. Pastaj hapin live-in këto vajzat. Unë në gjënjë ju vajzat tu. Një femën që hap TikTokun. Mund t'jesh vajzë e mirë. Thjesht unë jam shumë xheloz edhe nuk pranoj të lidhem me ty. Unë mund të them të pëlqej, bëj gallat, po jam total lesh, nuk lidhem. Regjistroni shenja edhe këtyne vajzave tjera. Tu fillu bashkë me këtë greken, me të gjithë, unë thjesht talle mër. Unë mund të fosi të qime edhe të le, po ke hap live-in. Po s'ke hap live-in o motra, atëherë lidhesh me Mojsin, myll live-in ti nuk hy ma kurr, në gjën Mojsin, je në rregull. Rëp, unë jam të ta shpjegu, nuk jam të të rre. Dikush tjetër të man, unë nuk të maj dot. Unë nuk të maj dot o vajz, një femën që hyn live i thot mashkullit tjetrit Thank you baby, oh faleminderit, faleminderit, edhe ti të qihesh me mu. Unë nuk rri dot qashtu. Nuk rri, dikush e pranon, o le ta pranoje. Unë jam different. So I don't want it. I don't wanna, nuk du me këto femnat e TikTokut. Një femën që hap live-in, a u kupton, unë nuk du. Jam të të rejnë. Unë të bëj shefin këtu në live, tani shi si jam basi 21 vjeç, shi sa i pashmi është më sirë, 35 për 36. Shi si jam mërë, ajte e pa i bodalis, shif e shkruj, si nëna më të vjeshmër. Edhe nuk do me e lodh trupin. Nuk do me e lodh më, do me e majt për parë. Edhe kash, kash, kush është nej vajzë që do mi fol Mojsis, nuk ka hap kur live-in, edhe e pranojre. E pranojre, s'ka gjo, është mjetë komunikimi kjo, njifesh diku, s'ka nej gjo. Po se po hy ajo në live, edhe ti i thanë tjetrit faleminderit, edhe unë e maj dashnore, asëherë! Ne, ti je një copë bodallaj, në rregull. Po mos ishte gruaja jote ajo që më thotë mo të hangsha bust. Në rregull, jam budalla, unë hiko shoku. Unë nuk jam feminist o shoku. Unë një femën del ca dush, o djalë Dukagjinis. Në që si me arë në USA, Viktor. Bravo. Kishin thënë ti kanë depërtu o zunin. O zuni, shkjo disën o zuni, jam me pasaport amerikane, si karter ushtarak, si Mojsia. Edhe si me depërtu. E merë dhe në mund sot 4 vetë o zonë, thanë, kanë depërtu shokun tonë. Thash, po shallahin jo. Tha po, e të morem ty, ky është të pi kafe tash. Të ecë makinë për Floridare. Po nuk du mu, ore çuna, nuk e bëj dotër. Ore shikoni, e kam më numër çuna. Kam njofti vajzë të mirë ashtu në TikTok që ka hap live-in. Rëpt ishte vajzë e mirë. Ore nuk rrej dot me tarti. Kur i thot tjetrit, thank you, thank you, faleminderit, faleminderit. O, shia, motra në çuna, më plas. Një ta kap vet, kisha i cop tavaline që atje çuna, ta kap. Po, e hedha mani matan, po. I bi kësaj, tha hare bebi, tha s'jam të bëj gja. Po si si të bëj gja, ma ti shifsha rëp mërë. Tha po, si je gjeloz? A jam gjeloz? Goodbye, miru pafshim. Jam gjali kesh. Për para më thotë të hangsha buzën, tani më thotë ti elegant. S'na ka zetër e vllajt, s'na ka zetër. I don't know what's wrong with you guys, sir. Ore shkoni mër, gjeni mër, partnerin tuaj, gjeni njirin. Unë jam i vështirë, unë jam malok, jam gjeloz. Unë s'jam feminist, unë me një femën rrej 4 vjetër. Rëp, unë s'jam gjelozër. As jam tradhtar, as si gja. Unë me një femën, po se më kërcënon mu kush. Shkju u zoni e dirë, pse unë i shkoj edhe mafje vetë më dhoja ke shpia, a u zonë? A i shkoj ke shpia më kravat në tret, në atë o zonë, e marë për shafe, e dele e pështën tjerë, se nuk du mi i thy ushtarak mafioza që kishin dal me 400 kile droga, ë? Rëp. A është e vërtet, o zona jo, se këta kujtojnë njërë. Në tret nacë më kravata, vjen Mojsia, të fot automatikun në tret nacë më gojë. Ti kujton se jam të u prallër. Në rregull, fiton ti, po e din këta. Se jam unë feminist o shumë. Unë du me shiju i pje.